Me Anitën do të prezantoj në këtë moment në fakt eventin e mbrëmshëm organizuar nga ambasada britanike edhe një herë në nder të ditëlindjes së mbretit King Charles III. Një mbrëmje elegante, shumë e bukur me ngjyrat e flamurit britanik, me shumë e shumë të ftuar, ku sigurisht atmosfera ka qenë vërtet shumë mbretërore edhe në Tiranën tonë. Ne do të cilim këtë material dhe më pas do të vazhdojmë me Anitën në studio. Një event i bukur u mbajt mbrëmjen e djeshme të 20 qershorit nga ambasada britanike nën kujdesin e ambasadorit britanik në vendin ton, Alistair King Smith, me rastin e ditëlindjes zyrtare të mbretit Charles III. Të ftuarit nga fusha e politikës, diplomacisë, medias dhe artit u bën bashkë për të ngritur një dolli për ditëlindjen e mbretit Charles III. Në nisjet e festës, ambasadori britanik Alistair King Smith mbajti një fjalim përshëndetës, ku foli për miqësinë e gjerë dhe të fort mes mbretërisë të bashkuar dhe Shqipërisë. Pjesë e fjalës ambasadorit ishin dhe sfidat me të cilat përballet Shqipëria. As our Foreign Secretary Lord Cameron said when he visited last month, we now have a flourishing, wide-ranging partnership, a security partnership, a defence partnership, a trade and economic development partnership, a justice partnership. And this has only been possible because of your friendship and your hard work. Now, other countries want to learn from the UK and Albania how we have created a bilateral partnership that's delivering so much so quickly. But while there are many external threats too, Albania's biggest challenge, as you continue on your Euro-Atlantic path, probably comes from within. In the coming years, Albania will only fulfill its full potential if you each take part in a concerted effort to root out corruption, to strengthen your democratic institutions, and to hold your criminals to account. Festa vjoj në tingujt e bandës së ushtrisë britanike dhe më pas nga muzika këngëtare shqiptare Juliana Pasha, e cila dhuroi emocione me interpretimin e saj. Mbreti Charles III, si shumë monarkë britanik para ti, feston ditëlindjen e ti dy herë në vit për shkak të një tradite të gjatë mbretërore. Kjo traditë u krijua për të siguruar që festimet publike të ditëlindjes së mbretit të zhvillohen në një periudhë me më të mirë. Një nga gjarjet më të mëdha dhe më të rëndësishme që shënon ditëlindjen zyrtare të monarkut është parada ushtarake e njohur si Trooping the Colour. Në Britani, kjo ceremoni u zhvillua më 15 qershor dhe përfshiu pjesëmarrjen e shumë njësive ushtarake, si dhe anëtarëve të familjes mbretërore. Ndërkohë, ditë e lindja e vërtet e mbretit Charles III është më 14 nëntor, ditë që e zgjedh ta festojë në mënyrë private me familje dhe miqtë afërt. Ky ishte materiali. Një festë vërtet shumë e bukur, shumë e këndshme, siç i takon të jetë në fakt një ditëlindje mbretërore, po jo, ku elementët e ngjyrat e flamurit britanik prezente kudo. Edhe një festë vërtet e veçantë. Mjaft e veçantë, është hera e dytë që festohet në fakt në Tiranë, edhe vjet ka qenë po gjithashtu shumë e bukur. Të gjithë pranishmet e shijuan, pamjet e kështjellave dhe të gjithë elementët britanik, domethënë çdo gjë ishte me një elegancë të jashtëzakonshme, sikurse i takon pra për të nderuar edhe figurat mbretërore, uniformën ushtarake britanike dhe simbolet e të gjitha mbretërive të Britanisë. Dhe po, fest mjaft e këndshme. Me të ftuar të shumtë në fakt si vjet. Fest goxha e madhe. Fest goxha e madhe. Edhe për faktin që kam përshtypjen që ky është viti i fundit i ambasadorit në Shqipëri i mandatit të tij. Megjithatë besoj se shpresojmë që të vijojë kjo traditë. E këndshme është se edhe bulevardi Dëshmorët e Kombit ishte zbukuruar me flamurit britanik. Kështu që atmosfera ndjehej, le të themi, kudo në qendrën e Tiranës. Bukur. Një festë e cila sigurisht të sjell edhe të afron disi me ato që ne shohim gjithmonë në ekran, kur bëhet fjala për familjet mbretërore, për ceremonitë e tyre, të cilat bëhen lajm ndërkombëtar, gjithmonë sa herë që ndodhin, lajmet më pas që pasojnë e të tjera, kështu që vërtet një festë e bukur dhe e veçantë dhe kënaqësi në fakt të jesh dhe ta shohësh aty nga afër. Çfarë ndodhi në fakt në Britani në datën 15 qershor? Si u festua kjo festë? Çfarë pati të veçantë? Çfarë u tha për mbretin King Charles?
Charles të tretë këtë herë, sepse dhe daljet e tij themi janë më të reduktuara nga që kanë qënë më herët. Kanë qënë pa dyshim më të reduktuara. Pa daljet e Kate Middleton, sepse do të flasim dhe për të. Pa dyshim që kanë qënë më të reduktuara edhe në punët e ti publike, le të themi, detyrat e ti publike, a i është tërhequr disi që prej shfaqjes së mundjes, duke ju përkushtuar kështu kujdesit shëndetësor. Kjo ishte një fest e madhe më këtë vit, pikërisht për prezencën e dy antarëve, dy mbretit dhe princeshës Kate, sepse ata u rikthyen në skenën publike. Dhe kjo e gëzon traditën, kulturën e popullit britanik. Pavarësisht se ndoshta pati disa ndryshime të vogla në krahasim me herët e tjera, sepse Kate Middleton nuk arriti të ta ndiqte të gjithë ceremoninë, megjithatë, dalja e saj edhe në balkonin e Buckingham Palace ishte mjaft e rëndësishme aty krah familjes, ja ku e shohin edhe djalin e saj të vogël dhe mbreti. I cili gjithashtu mori vëmendjen, kështu që më thua si gjithmonë merrte ai vëmendjen e vet. Sikurse dita marr vëmendjen ta tërheq me veprimet e tij me gestet shumë origjinale. Po Kate Middleton ndërkohë ishte shumë elegante, shumë elegante si gjithmonë. Duk mirë, sepse çfarë nuk ishte thënë, që ajo po kalon dhe momenti patjetër që është i vështirë për të, me siguri. Duke që po e merr veten edhe ndoshta reflektoi edhe një energji edhe një fuqi kur ajo të madhe me atë dalje. Pa dyshim, Rudina, simbolika është shumë e rëndësishme në daljet publike. Kate Middleton nuk ishte në publik prej disa muaj, tashmë. Zgjedhja edhe e veshjes së saj, mendoj që ishte një rëndësi të jashtëzakonshme, e bardhë, me blu dhe vëthët perl. Vëthët perl kanë një simbolik të jashtëzakonshme. Ato vëth ajo i ka përdorur disa herë në dalje publike dhe në ngjarje mjaft të rëndësishme edhe në një nga lindjet e fëmijëve të saj. Pra, perla, duke qenë se sjell fat dhe simbolizon që një trup i huaj rritet brenda një guacke, mirë po pastaj shndrohet në një gjë të çmuar. Pra, ka një simbolik mjaft të këndshme në lidhje edhe me gjendjen e saj shëndetësore, por edhe psikologjike, sikur ka dashur të thotë dhe të përcjellë një mesazh shpresëdhënës edhe për të gjithë britanikët, për të gjithë popullin, sepse vëmendja ka qenë e jashtëzakonshme. Shkëputja e saj ishte pothuajse menjëhershme dhe drastike. Megjithatë, burime, sepse familja mbretërore është treguar mjaft të kujdesshme në dhënien e informacioneve, në fakt nuk dihet asgjë e sankt, por sipas burimeve dhe mediave britanike, ka ditë që ajo ndihet më mirë dhe ka ditë natyrisht që terapia e bën të ndihet pak më keq, le të themi. Kështu që fatmirësisht në këtë dalje publike bashkë me familjen dhe me fëmijët e saj dorë për dore, duken shumë të rritur këtë herë. Dhe kjo ishte, besoj, mjaft e rëndësishme si dalje publike, edhe për Kate-in, por edhe për mbretin Charles, që duket se mbreti Charles ka një gjendje shëndetësore pak më të mirë, duke ju referuar gjithmonë mediave britanike. Ndërkohë që për Kate do të vijojë të qëndrojë e distancuar dhe e tërhequr nga impenjimet publike, qetësinë edhe në tërheqjen e saj, po. Po, por nuk ka një ndarje drastike. Pra, kjo dalje publike shërbeu në një farë mënyre për të konfirmuar dhe rikonfirmuar që ajo do të ketë një rikthim. Pra, kemi një rrugë të mirë dhe shpresojmë vërtet që ajo të bëhet mirë dhe më pas t'i kthehet edhe detyrave të saj zyrtare në familjen mbretërore. Në lidhje me personazhe të tjerë të mbretërisë aktualisht, kemi pasur një kërkesë ose le të themi një mundësi për t'u riafruar të Harryt edhe të Meghan, duke i çuar një mesazh për ta konfortuar princeshën Kate. Me gjitha të, sigurisht që takime nuk ka patur, por duket se, si pas media britanike, është një afrim i parë, le të themi, dhe për t'i shprehur atë dashamirësin dhe ngrohtësin, pavarësisht situatave se si janë brënda familjes në mbretërore, pikërisht pra me Harry dhe Kate që ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, është një hap i vogël për një riafrim, le të themi, të paktën shpirtëror. Po, më duket ka pasur edhe një ardhje të Harryt, ka qenë një turne, nuk e di në cilin ai ishte pjesë para ca kohësh, dhe ndoshta e konfirmojmë tani edhe sjellim me mbulime për ta pasur më të saktë,
dhe nuk u takua, as me mbretin Charles, jo, as me mbretin Charles, as me vëllain William. Ka qenë periudha kur mbreti Charles ishte, le themi, më i tërhequr në detyrat e tij publike për hir të sëmundjes. Po, padyshim, megjithatë. Por ai erdhi në Britani dhe mbreti Charles nuk e priti. Nuk e priti. Ata janë shumë të kujdesshëm, familja mbretërore është treguar shumë e kujdesshme gjithmonë, edhe kur lindi problematika dhe Harry hoqi dorë nga të gjitha funksionet e tij mbretërore dhe zyrtare. Dhe kështu që familja mbretërore është treguar e kujdesshme, ai mori pjesë natyrisht në funeralin e gjyshes së tij, mbretëreshës Elizabeth, por sigurisht veshja e tij, uniforma e tij ishte ndryshe nga ajo e anëtarëve të tjerë të familjes. Pra, në një farë mënyre u lejua, sepse dhe kështu kanë vazhduar kjo situatë. Pra, familja mbretërore vijon të jetë shumë e kujdesshme në të gjitha daljet publike, apo këto takime publike, apo afrime publike me Harryn. Besoj vera do të jetë më e qetë dhe besoj që edhe lajmet do të jenë goxha më të ralla sërish për familjen mbretërore, sepse duke qenë edhe një periudhë qetësie, pushimi, edhe ata do duan të vazhdojnë me atë qetësinë e nevojshme, le të themi, për ta pasur gjatë kësaj periudhe. Pa dyshim. Nga vjesht, ta pastaj fillojnë sërish të ceremonitë, protokollet, edhe do të kemi ndoshta ngjarje dhe mbi të gjitha urojmë lajme të mira. Lajme të mira për shëndetin e të dyve, edhe të mbretit edhe të Kate Middleton. Kujtojmë që mbreti erdhi vetëm vitin e kaluar në Fron, u kurorëzua në 6 maj, ndërkohë që i hypi në Fron në ditën që u nda nga jeta mbretëresha Elizabeth në 8 shtator të 2022-shit, pra, dhe vetëm një vit nga ardhja në Fron ai për fat të keq u smur, po shpresojmë që ta kaloj, domethënë. Enita, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Faleminderit edhe për komentet edhe informacionet që na solle. Doja të bëja një koment me veshin e mua më ndodh që zakonisht kombinoj rastësisht me të ftuarit tanë me ngjyra, nganjëherë ndodh që veshim gjithmonë të njëjtat ngjyra, po ke parë ti që këpucët e mia sot janë një mix i fustanit tënd dhe i kishës time. Ë? Po. Fustani i Enitës tani janë fëmisha ime. No, një lidhje të dyre dhe kombinojmë gjithë sot. Për falemire dhe njëre, da? Falim dhe njëre, da? Për të isha kas. Ishte kënajsi. Dhe do t'jemi sërish në programet të tjera me një të ndërkoj që ne do t'kemi publicitet, do t'kemi pas pak.